foamea, atât ca nivelul general, nivelul la media, să pune să ia cuvânt de 20 de titluri în hand, ca în sens, în rol, să spală mevară, vându-se ți pică la ne dite, să fie să ai oară ca pizdre, dar fie ce cald băi, me sigurim în evacțiune, să vână menajime instituțiune, dar ce vire într-o me sisteme të oshën vetor dhe me shërbime që ofrohen ndaj qytetarëve të Republikës Kosovë të cilët tashmë janë të prekur me virusin COVID-19. Ju e dini që kjo është një çështje jashtëzakonisht urgjente, kemi shpreh pakënaqësinë dhe kemi shpreh mbledhjen tonë me vazhdimësi që jemi në ndërvendet e fundit të pandemisë. Ju e dini që kjo është një çështje jashtëzakonisht urgjente, kemi shpreh pakënaqësinë dhe kemi shpreh mbledhjen tonë me vazhdimësi që jemi në ndërvendet e fundit në botë, pra që ende nuk e shohim një dritë në fund të tunelit sa i përket sigurimit të vakcinave në Republikën tonë. Fatmirësisht tashmë kemi disa lajme të mira nga institucionet të rëndësishme, qoftë Bashkimi Evropian, qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirëpo kurse nuk po shohim një angazhim më serioz, që po shohim angazhim të gjitha institucioneve në rajon tonë, duke përfshirë Shqipërinë, duke përfshirë Maqedoninë, duke përfshirë Moldovën, duke përfshirë Serbinë, pra në sigurimin e vakcinave. Qëndrojmë të fundit në Evropë, jemi jashtëzakonisht keq, numri i degeve po rritet çdo ditë, numri i testimeve po bie nga këtë qeveri e papërgjeshme, dhe kështu që mendoj që ky debat parlamentar që do të bëhet të hënën, do t'i kontribuojë sa do pak kësaj rritjes së angazhimit të qeverisë së Republikës Kosovës dhe sensibilizimit edhe më të madh pra të këtyre njerëzve të papërgjeshëm të cilët si duket nuk e kanë prioritet çështën e shëndetit të qytetarëve të Republikës tonë. Pra, ndesin 14-15 qytetarë në ditë është vërtet alarmant, nuk është gjendje normale. Për kryeministin tonë dhe për ministrin e tij po duket të jetë një gjendje shumë normale, gjë që për neve është e papranueshme. Prandaj edhe një herë i bëj fjalë edhe zotit Kurti, edhe zotit Litia, që ditën e hanë të jenë në kuvendin e Kosovës, të jenë në seancën parlamentare dhe të japin sqarimin të tyre sa i përket mos angazhimit dhe sa i përket mos sigurimit të vakcinave të duhura për qytetarët tonë. Mirë po jo vetëm për vakcina. Ne sot po shohim që spitalet tona janë të stërmbushura dhe nuk po shohim një angazhim më të madh të qeverisë Kosovës pra në rritjen e tyre kapaciteteve. Por nuk po shohim një angazhim më të madh të Ministrisë së Shëndetësisë në fuqizimin dhe në mbështetjen më të madhe të institucionave tona shëndetësore të cilat përballen me fluksin e madh të njerëzve që janë të prekur me COVID-19. Atëherë edhe një herë po i bëj thirrje këtyre si kryeministit ashtu edhe ministrit të shëndetësisë që të marrin pjesë në këtë debat dhe të japin sqarimet e nevojshme për shqiptarët tonë. Ju e shëndi që zoti Kurti tashë një kohë, është punë para dhe nuk jetë kur farë përgjithsia dhe nuk jetë kur farë lojnë nësaj për këtë këtyre qështjeve. Pra prej kohës kur e ta organizuat ceremoninë e famshme të sile se vakcinave nga Alianca Botërore e vakcinimit, pra që ishte donacion i siguruar nga që përgjia më hërshme, nuk e kemi po dhe nuk jetë asë një sësharim për shtetarët saj për këtë saj gjajnë. Ako të gjithë? Presidenti Amerikan i zërëzojë një rjetë të rëdios asmanë presidentës dhe në të basë për dialogën që e përshtesin, po të duhet të bëtë dhe kompromise. Qëfar dhe kompromise të dëtohe, ose me qëfar dhe kompromise pajtohet të dëbëja që të kjerë? Republika Kosovës tashmë është në rrugë të drejtë dhe Republika Kosovës mendoj që nuk du të në asë të ratëva nuk bëjtë kur farë kompromisi e cila du të akcenën të funksionalizimin e sojnë. Pra, është të jetë rëndësishëm dhe këtë që kemi arrit dhe e mesët, normalisht që kemi arrit në mbështetit e përqeshme të shtetet e bashkuarat Amerikës dhe ne ju jemi për jetë minjës. Në ratë por, nuk besojmë asë njëherë që shtetet e bashkuarat Amerikës do t'i kërkujnë Kosovës që të bëjmë kompromise dhe cilat e cenojnë funksionalitetin e shtetit tonë. Pra, koordinimi në bush të institucionet Kosovës në shtetet e bashkuarat Amerikës në këtë proces, që shka qenë tashë e dy dhe modë në këtë procesit të rëndësishme, e shojmë si të shka të jetë rëndësishme, dhe e shojmë si të shka jetë nukje për Republikën tonë. Kresia vendosë që sonë Caravës të jetë ditën e honë, ka ishtë një përpozim ditën e prëmë, mirë po pas këpjesës të antarët kërësi që vinë nga minoritetet që shtyrë për ditën e honë, ato pak një mirë kuptim nga që të vendosë një përpozim. Po, po, është një debat. Po, dhe
për dy të tjera, sa i përket çështës në arsim të ndikuar nga pandemia dhe çështës në ekonomi, do të vendos kryesia për seancën federale. Mirë po kjo, sa i përket sigurimit e vakcinave dhe menaxhimit të institucioneve shëndetësore, është më urgjente, është më etike dhe kemi kërkuar që të jetë pikë e parë. Pastaj në të dy tjera do të vendosim besoj në fundjavës tjetër që të jetë pjesë e seancës parlamentare. Sikni por këtë, nëse mund të impresionin e të qërë i skuti ka shime e këtë por prakimin e policis në zyret e një mrejt e Kosovë. Po është tjera po arallë shpejt që eksistojnë institucione tona qoftë në kohën në miku, qoftë në kohën në pas kohët se pavarësisë e Kosovës, po është tjera por që ndodhë një ratë ku ministri i Ministrë i Drugis Kosovës i kërkon prokurorisë në dërbyrë në punë në media. Dhe është tjera por që e shohim në ndërbyre ka shpejt, ka zelshme prokurorisë në një medion të caktuar. Pra, për 12 vite sa kemi qenë në pushtet, asnjëherë asnjë ministër i Partisë Demokratike, po as i partnerëve tonë të koalicionit që kemi qenë, nuk ka ndodhur që ti bëj kërkesë prokurorisë që hetoj mediat dhe zbatoj forcat më të policisë në një medion të caktuar për dokumente të cilat nxorrën që tregojnë dështim me qeveritë. Pra, kjo është e papranueshme, kjo është e pafalshme, ne kemi pas raste kur në vendin tonë kemi pas qytetarë që kanë mbijetur.